Chamam-me Kramer. Kramer. I went, for example, to Kramer village. Edhe qova 300 kg veget. And I transported 300 kg of vegeta, you know. Që që ndihmoj aty në ta stabilizoj pak pozitën tam, se vetëm njerëzit dashësh do të ngazet që po rritet një atje, po rritet kam, po rritet aty. Am kupton? Edhe fillova friguam për vete. And because I kept reading on the newspaper every day that this and this was killed, this and this was killed, so I started to be afraid of for myself. And so I took this amount of vegeta, as he says. It's a kind of powder that they use. Vegeta, I prefer it for supra e përgjyra, kind of powder they use to make, you know, to cook, for cooking. It's got flavor. It's called vegeta. It's, you know, it's a mixture of several flavors, and I carry this amount of vegeta to this village to help them and kind of to improve my prestige in a way. That's the idea. To be on good terms. Këti ishem, ta kishe mirë me ata, një kuptim, eh? Po, ta je ke rrezikun nga vetja ime. Edhe pse unë familjen e kisha të fortë, mendojsha se te unë ndoshta nuk do të më prekin, se familja e kisha të fortë. Even though I thought I had a strong family and maybe they wouldn't touch me, still I did this, just to be on the safe side. To be in good terms with the, with whom? Të tjenë ta kesh mirë me kë aty, në përgjithsi me fshatin? Me, jo me fshatin, në përgjithsi me UÇK. To be on good terms with the UÇK, that is with KLA. Mandej, vazhdimisht me përselim dhe ushtarë. Të shoqëroni, ne? Ja, më përshem nga larë, ku nëshe ku po hini, ku po dalë, me këtë të bisedoj, po më ndikshmi. Ma vështërëmi në shto, po më ndeshmi. Then I felt, constantly I felt two, du shtar, two soldiers surveying me all the time, wherever I went. Pra më përshem do të thua që më ndikshmi në një kuptim, të shikoni. Po, po. Ma ndej, unë isha një Shqipëri një kohë. For a time, I went to Albania. Kur u ktheva nga Shqipëria? When I returned from Albania. Po, deshta të vi shkova në Kramer. I went to Kramer. Dhe deshta të kthehem në shtëpi. And want, after that, wanted to go home. Ata më thanë se nuk vën të shkosh në shtëpi. Këto dy ushtarë? Jo, jo. Disa tjerë më thanë se nuk vën të shkosh në shtëpi. Për arsye se je këtu në Kramer i ke dajet, se ti e kam dajtë të përgjyshit. But some people, doesn't specify who, some people said to me, you can't go home, you better remain here in Kramer. In Kramer I have some uncles on my father's side, grandfather's side. Edhe në qovë se shkona atje për shumë ndështime, je i rizikun tash. Pe asaj zonës aty në shenë reçak për të rëvot më dha përës. Ata të njojnë ty për njeri me sërbet edhe je i rizikun nga ta. And they told me you shouldn't go home because there you are in danger of being, you know, killed by some people there, Reçak and others, who know of your links with the Serbs. Edhe është mirë të qëndrojsh këtu. So it's better for you to remain in Kramer. No. And when did this happen? Kur ndodhi kjo në shko? Dikun ka me ishi i korri këtë. Middle of July. Which year? Qfar year? Qfar viti? 98. So who was the person who told you not to go home? Kush ishte ky personi që të tha mos të shkosh në shtëpi? Doja im babës, Ahmet Qirici. The uncle of my father, Ahmet Qirici. And according to him, who might have killed you if you... Sipas atij, ka zonë kush mund të të kishte vrarë, se të zojë këtë. Po më thënë këta Reçaku, Petrova, ajo ato që kush ishin në atë zonë. Reçak, Petrova, the UÇK members who were operating in that zone. Se thëshin se ata mendojnë edhe din që ti je me Serbët edhe je rrezikon vazhdimisht. Because they know that you have links with the Serbs and you like the Serbs and you are constantly in danger. Ato i dajë edhe këtu është manrësh. But here you have your uncles, and maybe you feel safer here. Okay. Let's come back to this on a later stage. And do shtama vonë do t'i këthejmë i përsëri kësaj teme. Shumë rrëvish pak, të është të vazhëmë. That's one thing if you allow me. Më ndaj këtu, unë dollan. In Kramer. Po, dollan Kramer. I stayed in Kramer. E mora uniformën. Qëpër uniformën? Uniformën u qëkës. I took the... a pair of UÇK uniform. Mas 10 ditë më dhanë edhe armën. E do kuptimin që e veshë, do të thotë. Po, do, e veshë uniform, mas 10 ditë më dhanë edhe armën. So I put on the KLA uniform. After 10 days they gave me also a weapon. Edhe ndodhi ofenziva.
and then the offensive took place. Quando a ofensiva me mamou o uniforme, when the offensive started, they took away my uniform. Se não quisem besar minha tucha. Because they didn't trust me enough. Então, era única só fminta, tu? Fminta da grua. I had my children and my wife with me then. Era do Rangá Kroimir. And from Kroimir. Escova, não para ato pessoal até ter a soare, que tinha não para vestir, me moro na dorme, pessoal tinha não para vestir. And I passed through some villages. Wow. One of them was Neperbisht. Neperbisht, so Neperbisht. The Suareka. Near in Suareka, where they took away also my arm. After me more than the arm, but. And then one day, I was going to show that the Suarekas, there in Butakov. Then I went past through Suareka villages up to Butakov. With me, yes, I'm a girl. With my children and my wife. Kurbrinan Lanisht. When I arrived in Lanisht. Que sem nem pessoa em uniforme estima se nifte. There was someone from Shtimia in uniform who happened to recognize me. Então, ele onde caiu lá tu? I passed that. Meu, acho que ele vai ter comandante vet. But he reported to his commander that he had seen me there. Ele, minha. Who was his commander? Kush, si e kishte emrin komandant? Ky ushtari ishte Hysri Veliu. Jo, komandant. The name of the soldier was Hysri Veliu. Veliu. Po, a komandanti ti ishte një farë me mustache, Baci thëshin. He was, the commander was a guy with a mustache. They called him, the nickname Bac. Bac is like father, you know, uncle in Albania. They use it as an honor title. Dhe mu mi dan fëmijët edhe gruan në balt aty në Vanisht, të shkolla. And they left Nabor, my family, that is the wife and the children, in the mud in front of the school, in the mud yard, in front of the school. And the military police sent me back to Butakova. And in a two-story building. Four police kept interrogating me until 2 o'clock. They were dressed in black clothes, uniforms. Where have you been? Where are you going? You have been a member of the Serb army. I tried to convince them that I am not a member of the Serb army, but I am a member of the KLA. But it was in vain. One of them had a rubber bludgeon and he sometimes struck me on the back with it. Then they released me. I took my children and my wife. And I went to my wife's sister. And this is where I left my family. And then they got on the bus and went to my aunt. I walked through the fields. Oh, kom shku te motra jam. And went to my sister. Edhe analizoja mundsinë ti që disi nga Kosova, se nuk mund të përbaja atje të male. Unë isha mësuar me jetë mirë. Unë tregoj. And I was thinking maybe I should leave Kosovo at all because I was not used to this kind of life. I was used to normal good life. Unë gjithmonë kam pas fare. Because I always had money. Unë në misin e Jugoslavis, ka qenë Serbe, Dragola Tucakovic, kam qenë detin në Erdek në Turki. I can memise. Memise in Yugoslavia, Dragana Tucakovic. I accompanied the miss of Yugoslavia, Dragana Tucakovic to Turkey. Ndeti kam qenë për 15. Domethënë kam pas jetë mirë. So I want to say that I led a good life. Atë jetë nuk mund ta përballoja. And so I could not cope with the life that I was leading then. Edhe deshta të shkoj gjithmonë izoluar në mbikëqyrje. Deshta të shkoj. Always isolated under surveillance. I couldn't stand it. Shqipni, Macedoni. I wanted to go. I was considering going either to Albania or Macedonia. E propunova një variant, shkoj deri në Beograd, nga Beogradin, Titograd, edhe mandej ta kaloj kufinin për Shqipni. I thought maybe I could go to Belgrade first, then Titograd, and then from Titograd cross the border to Albania. Mirë, po isha pa pare. Ishe pa pare. Pa pare isha. But I didn't have money at that point. Ta shpigosha mos e kisha qenë një kohë, 2 or 3 që kisha nejtë në shukë, ta shpigoja edhe nga Serbët. Because of my 2-3 weeks stay in the KLA, now I was afraid also of the Serbs. Në Serbët dështë do të kisha gjithë gjithë përbashkët prapë. Maybe I would have found a common language with the Serbs again. Mirë po mandej këtë mbetër. But then I thought, what shall I do? Edhe nga të
nga një motra. So from my sister's house. Një 4 ditë, 5 ditë, një javë, jam ngjitur këtu te motra, te dajët. I kept going, moving my place from one sister to another, to my uncles. Mande, jam kthy prap. And then I returned. Po, Llanesht për më kthy prap. To Llanesht. Po, prap aty ka rëstuaj ushtari që ka qenë pikën hyrëse të Llanishtit. But again, that soldier who was at the entrance point to Llanesht arrested me again. Edhe më ka qute qaj Baci. And took me to that commander, that Baca, as they called him. Qaj Baci më ka thonë, shka pa e nështu kështu, a nej, nej, shka më kje puna jote. And that commander, that Bac, told me, what is happening with you? You are going from one place to another, what are you doing? Edhe prahën nga të, nga Llanishti, këm shkuar një jezers. From Llanisht, I went to jezers. Një jezers për të shkuar në Macedoni. With the intention of going to Macedonia. Kur kom shku Jezerc, when I went to Jezerc, kalor dy ushtar, two soldiers came. Njëri e quanin Gjergj, one was called Gjergj. Gjergji, tjetri inxhinier. You were engineer tjetri? Engineer, po. The other was called engineer, it was a nickname. Mi ka thonë, shka si ilësht i kështo? And they told me, what are you doing, roaming about from one place? Mi ka lidh duart me lidhse këpucash. They tied my hands with the shoestrings. Dhe më kam qu para komandës një jezers. And took me before the command in jezers. Ka ndalë atë më kam onë pyqje Ibri Ilazi dhe Agim Bajrami. Ibri? Ibri Ilazi. Ilazi and? Agim Bajrami. Agim Bajrami interrogated me. Edhe ata më kam thonë, shka je ka silësht, ku je të shku, a ti ku shjeti, a ti shak e ban, a ti që se far pyqje? They asked me all sorts of questions, do you know who you are, do you know what you have done, what you are doing, going from one place to another, all these kind of questions. Dhe zahan dëm nga zonë në shukës. And they told me, leave the KLA zone. Edhe këtho prapa. And go back. Unë i këmë thamë, a ka mundësi më pëqu në të venin ku mërtë? I told them, can you please take me back to the place where you first arrested me? Tha ju s'ka mundësi, kam kime i speak to it. No, they said, you cannot, we cannot, you have to walk back. E këto ishin 12 kilometra kështu për pjetë. And I had to climb 12 kilometers, it was up hill. Që më këthujen ata më mbrapa, ishte mesi natës, ishte malo, unë dhe frigoja normalisht. It was the middle of the night, it was mountain, mountainous zone, I was afraid, actually. Me shumë peripeci. After many vicissitudes, you know. U theva pram Kramer. I returned to Kramer again. Kur u ktheva në Kramer, when I did so, ata thanë, ku je ti, ty jem të ty. They told me, where are you, where have you been, we are looking for you. Ku ke qenë këtë ditë? Where have you been these days? Fritët, thanë se në basë posës, në shtime, jetë akuar me këtë komandirin, Dragan Gjorgjevic. They said that, people say that after, basë postës? Basë posës shtimet, kanë po njerë që duke përsituar me këtë Dragan Gjorgjevic. After the shtimet, people have seen you talking with this Dragan, this Serb guy. Mi thash nuk, qysh më kanë po, t'kanë po me uniform, me armë, të përsituar me ta. I asked them, how have they seen me, how was I dressed? They said, you are dressed in uniform, you had your arm, and so on. Thash kjo nuk është e vërtit. This is not true, I replied. Ju e dini kur ju mnisë me tona. Because you know very well that when I left, që ma keni marrë uniformën. I didn't have the uniform because you took it away from me. Edhe që ku e kam vërtetimin. And this is the certificate that që në shatin në përbisht. That in e përbisht. Mi kanë marrë edhe armët. They took also away my arm. Dhe me thonë, më shku bosë as armë as uniformë. So, actually I didn't have neither uniform nor a weapon. Edhe kjo për cilën, më thënë jo, këmë thonë se është e vërtit. So, what you are accusing me of is not true, I told them. Mandej. Uniformës më kanë këthi kur. They never returned the uniform to me. A armën mas një kua kom shku e kom marrë në përbisht. But the weapon I went and got it back in e përbisht after a while. Mandej, mu gjithë bunë më kanë nën offer popullatës. Ku ka qenë popullata, natën popullata kanë fjetë tenda, kanë fjetë në lana, mu natën dikush. Mu e nga për popullatë edhe në kryje popullatës, në për pika. Ka vitin sërë për që kanë pasë besëm që më kanë qitë kurës një herë, no? They have always assigned me to be near the civilian population and you know the civilian population used to be on tents, in camps, you know, and I had to be near them. Në bullon, kanë thonë. They never appointed me to important positions because they didn't trust me në. Vazhdimisht më kanë thonë rrë në bullon. Në bullon, po, në bullon, rrëvërtimisht në bullon. They told me stay near the ambulance. Edhe deri sa një dit, kur gruja kishar 8 vetë, edhe më ka thirë gruja,
Until one day when I wanted to go and visit my wife and my kids. Edhe njërën komandant e kom pyet. I asked a commander. Mirë po, këtë dalje nuk e kom pyet. Këtë dalje ta. But I didn't ask.